për ata që falen. Mirë për ata që falen namaz. Mirë për ata që falen. Mirë ata që falen. Kjo, adi qëfa namazë e falki? Formula një e për namazë e ki. Se zemra së e qenë, zemra janë është angazhume me problemet e përditshmërisë tonë, me dynjan tonë, me biznisin, me grunë, me fëmijë, me sënë, a me bo që a me bo, hajtë ma shpetë, dalim, aj, u. Zemra që tërka, mendja që tërka, se ki njëri për shemë, falë namaz e kjo sahatin, lunë, krihet, kruhet, prektu, prektu, namaz nuk ora ata i frajri. E qka kanë thonë disa prej selefit të parë, gjeneratëve të parë, muslimanve, kanë thonë, kur kanë pa kësi njerës që po lujnë shumë namaz, kanë thonë që njeri me pas pas zemrën e qetsume me Zotin ishin qetsu dhe gjymëtyrët e tia. Lafi e madhë vlazë. Një njeri ka shku në gjami për dire se kanë pejgamir alej salatu vë selam, për nejtë me shokët e vetë në gjami. Edhe ka një njeri. Edhe që tje përfon namazë. Pa i robë, bëm, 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 pëbim përqohet, bëm përqohet. Edhe asë përën rëku, asë në kam, asë hala paran sejtë përqohet, hala këtë përbën lëmsh. Edhe vjen, assalamu alikum pejgamerit, edhe shoku vetë. Pejgamerit thët, irgje, për salli, vejn, në ke lëm të salli. Këtho, mare, falë se ti nuk e falë. Këtho, falë se ti nuk je falë. Qëfar, qëfar fjallësh? Po e përdor pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Nuk po thot e ki të mangët, nuk po thot e ki me gabime, nuk po thot se ki mirë namazin, se ki të plotësum, se ki tamam, por po i thot in ne ke lem të usali të hitë si e fat. Dhe a i shkon, janë i sepet, babop njëten. Dhe vjen jep selam pejgamberi thot, irgjif e salli fe in ne ke lem të usali këtë u falës e si e falti. Dyher, triher. Dhe masere së të thëtë ja Rasulullah pasha zëvëtë nuk di ma mirë kur mësëm ja Rasulullah e pejgamberi thëtë kur atër mësën rënë, kur dëshë me falë namaz mërë të këbir, mërë avdës mirë e mërë të këbir filestar e le zë Koran, pak për këdal e bërë në rëqu hëtta tëtë me inë në rakën dhe e rësat që të cëhen krejtë në njët e trupit kur jenë rëku dhe sa që të cëhen desa qëtësohën, qoftë edhe në sekundë. Pas taj ngritë në kam, desa qëtësohën njëjë të trupit në kam. Pas taj bërët sejhde, desa qëtësohën trupi, organë gjimtyr të trupit në sejhde. Dhe kështu më ra. E jo më falë, hala para nërku, më qo. Hala para në sejhde, hala pa të prekë balë në sejhde, më qo. Të e gara ka ba? Me i bo levizjet në mënyrët ka dalshme, pa ungut. Se ka në hadith të Resulullahit sallallahu aleyhi ve sellem, hajni maj keq, kusha hajni maj keq? Ka tërgu Resulullahit sallallahu aleyhi ve sellem, hajni maj keq, ka tha pejgamberi aleyhi sallatu aleyhi ve sellem, është
ai i cili e vjedh namazin e ti. Thanë sahabët, qysh ja Rasulullah, qysh mundet njëri me e vjedh namazin e ti? Tha Rasulullah s.a.s. duke mos e plëtsu rukun edhe sejtën në namazin e ti. Shkon në ruku, kthehet për ruku, shkon sejtë, thuj se në federa prek. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ma mërmendi, edhe federi nuk e kthehet ma shpet njëri se sa ky që kthehet për sejtës, kur të falet vetë. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dhe të falë namaz. Ku e të ngut? Ku e të shku? Qa e ka bon dhe ma të levizet e shpeta? Pse po e vjet namazin tënë? Plëtso rukun, plëtso sejda. Shukon namazin që të jam rëndësi. Nuk është hëtë e po falë. Ja jo. Po duhet edhe me kur të vëmendë dhe namazin. Ka së nukur, unë e po falë. Nuk është e mjaftueshme veç me kry, me hek qafë e që më ligim, jo, kërkom pak disiplin. Namazë dënë respekt.